Po, sot i kurti mund të jetë shumë shka dhe gjithë shka, por kryeministër jo, të paktën nga këndvështrimi jem, sepse një kryeministër e menaxhon situatën, një kryeministër nuk ankohet. Edhe në Ballkan zakonisht, pra është një tjetër mentalitet, zakonisht kryeministat që rinë në pushtet, pas një periudhë të gjatë në opozitë, vetëm ankohen që të tjerët çka kanë bërë. Pra, duke ditur historinë të Kurtit që i ka thënë Zajednica apo në Shqip, nëse e përkthejmë është bashkësi, pra ai ka historia e tij, mendoj që është duke e penguar që të vazhdojë tutje. Pra kjo do të jetë, po themi ajo themra e Akilit për zotin Kurti dhe me në raport me SBA definitivisht ka bërë gabime jashtëzakonisht, ndoshta edhe të pariparueshme se përket atij si person, sepse nuk mundesh në një nivel kaq të lartë, po themi zyra e kryeministrit të jep deklarata të ndryshme para dite dhe pas dite siç e shprehet krejt diçka tjetër. Pra është anormale në një situatë të tillë. Pra zoti Kurti, edhe tash, kur po thotë që është gati të flasë, po mendoj që është prapë pa kuptim që të flasë, sepse shëbat janë lodhur në kuptimin asaj, sepse shëbat kanë dërguar mesazhe private. Pra ai si ka kuptuar, dhe mendoj shëbat janë detyruar që publikisht të flasin për këtë çështje. Pra këtu është thelbi dhe problemi që ai, jo si ka kuptuar, s'ka dashur ti kuptoj. Kjo është esenca. Pra në një farë formë, zoti Kurti u theq politikë të jashtme, në marrëdhënien të ndërkombëtare, nga vizioni i tij një shteti të madh që realisht pa kuptuar fuqinë reale që e ka Kosova. Pra kjo është gabimi i parë dhe gabimi i dytë i kësaj qeverie, po edhe qeveritë tjera kanë qenë që nuk janë të afta të zbatojnë vendimet e gjykatës kushtetuese. Pra dhe kjo është një handicap që po na përcjellet me vite të tëra dhe kjo po na tregon të ajo që qeveria e Kosovës po tregohet jo e aft në menaxhimin e situatës. Dhe kur tregohesh jo e aft në menaxhimin e situatës dhe nuk intervenon me kohë, atëherë partnerët tanë ndërkombëtare e humbin durimin. Pra durimi është humbur nga SBA-t, sa kam kuptuar edhe me streshtë.